Këtu janë pamjet që të ofronte para ditën e sotme segmenti rrugor përgjatë Kodrës së Currilave. Megjithëse rreshtet e shiut kanë pushuar, masivët e dherave vazhdojnë të jenë të pranishëm. Në qershor të vitit 2014, qeveria përmes një projekti me vlerë 240 milion lekë nisi rehabilitimin e Kodrës me qëllim zgjidhjen e problemit të rrëshqitjeve, por situata vazhdon të mbetet e njëjtë. Investimi i kryer përfshinte sigurinë teknike me rrjeta mbajtëse dhe mbjellje pemësh dhe bari, por zbatimi i projektit duket se nuk e zgjidhi problemin. Në bashkinë e Durrësit shprehen se kosto për rehabilitimin e plot është shumë e lartë dhe për këtë arsye është e pamundur të përballohet nga buxheti i autoritetit vendor. Masivët e dherave kanë qenë të pranishëm edhe këtë tejnte përgjatë rrugës së Kodrës së Currilave, ndonse kushtet atmosferike kanë qenë të përshtatshme për të larguar ato. Ndërsa ditën e nesërme pritet të rikthehen rreshtet e shiut, duke rikthyer edhe të njëjtën problematikë për drejtuesit automjeteve dhe komunitetin, rrëshqitjen e dherave.